Mirë, rikthehemi në studio të ndërruar shikues. Tash e kemi një mysafire që kemi pasur më herët, kemi folur për tema të ndryshme. Sot fokusohemi te dita ndërkombëtare e vullnetarizmit që shënohet nesër edhe në vendin tonë, sigurisht edhe sikur në shumë vende të botës. Edhe flasim për konferencën që organizohet për këtë qëllim, konferenca për vullnetarizmin rinor, dhe flasim për atë praktikisht çfarë po ndodh. Sa, si më thonë, sa është kjo dëshira për me u përfshi në për projekte të ndryshme edhe me dhonat kontributin vullnetar në për aksione, në për nuk e di ngjarje që mund të organizohen në nivel vendi. Është Jolla Shaqiri nga organizata jo qeveritare Toka që na tregon më tepër. Fjollë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dhe mirë juve, përshëndetje. Fillimisht Fjolla, po na tregon se cili është qëllimi i kësaj ngjarje dhe çfarë do të thonjë ka për shoqërinë tonë. Do të thonë, dita ndërkombëtare e vullnetarizmit, që ashtu siç e përmendi edhe Agroni, festohet në Kosovë po edhe në shtetet e tjera, dhe qëllimi është me ngritje vedije për vullnetarizmin. Si një ana prej ditëve që shënohet, domosdo duhet ta shënojë edhe Ministria e Kulturës, Fëmijës dhe Sportit, edhe ka në listën e aktiviteteve që i shënon për çdo vit. Kështu që ne si organizatë që përfitojmë e kemi donator, domethënë Ministrinë e Kulturës, Fëmijës dhe Sportit bashkë me ambasadën suedeze përmes programit të saj Human Rights Activism, kemi vendosur që ta shënojmë pikërisht këtë ditë duke organizuar konferencën e parë të vullnetarizmit rinor. Në paradite nesër do të mbahet një event në bibliotekë kombëtare që organizon Ministria e Kulturës bashkë me UNICEF-in, ndërsa pasdite do të jemi ne duke organizuar këtë pjesën e vullnetarizmit rinor. Për ne si organizatë rinore që fokusohet në edukim, nuk kishte pas si të ndryshet festohet dita ndërkombëtare e vullnetarizmit, po të fokusohemi tek të rit, edhe jenë duke ndodhur paralelisht disa hapa pikrisht nga Ministria e Kulturës, Fëmijës dhe Sportit, duke u fokusuar, ndoshta keni dëgjuar, ndoshta e keni dhënë edhe ju si lajm, është duke u kalu ligji i rinis, për shkak se në Kosovë kemi pas një ligj më parë të rinis, edhe që na ka ndodhë si organizatë e cila po punën këtë fush, na kemi qenë pjesë diskutimit publik edhe kemi dhënë rekomandimet tona për disa prej sendeve që duhen u hyjnë në ligj, e nisën shumë mirë është që po e trajton vullnetarizmin si diçka që mundet me bë një mosh pak më e gjerë, edhe po i jep të drejta punës vullnetare dhe pjesëmarrësve në këtë punë vullnetare. Kështu që duke u kombinu disa faktorë, ne po mendojmë që Kosova si shtet, tu e pas parasysh një mëri organizata shoqëri civile që po punojnë për me shty përpara, që shumë shpejt do ta çojmë shtetin tonë në nivel pak më pozitiv, pak më të mirë për sa i përket vullnetarizmit, ku puna vullnetare shihet diçka e domosdoshme që duhet bëhet të paktën një herë në jetë, jo si diçka që mundën më të ngacmuar shoqënia, pse po e bën ose ti qysh po shkon këtë aktivitet ose ti sapo të shfrytëzoj nëse disa prej fjalëve që i dëgjojmë shumë shpesh prej tij. Apo doni me fjalë pak të ligjit, domethënë çato rekomandim me që ju i keni dhënë, nuk i dini se janë marrë parasysh edhe janë futë në ligjë edhe mandej, si me thonë, qysh përmendoni ju që duhet me u rregullu që ke puna vullnetare dhe që mund të përveç një përvoje shumë të mirë. Një vullnetar, 16, 17, 18 vjeçar, një djalë, një vajzë që atje, si me thonë, po i merë eksperiencat e para, punë të para dhe thjesht i ndihmojnë shumë apo jo për jetën e më vonshme për profesionin që ka vendosur me zgjedh. Pra, pse duhet me u përfshi edhe çfarë është ligji? Do me thonë, ligji nisen shumë të mirë që po e bënë, është që po e vendosë punën vullnetare dhe punën rinore në qendër. Edhe po e, një diçka që se ka bo me harët është po e definon edhe punëtorin rinor, punëtorin e rinis. Dhe po bën disa sande paralelisht, po e regulloj në mënyrë sistematike edhe në nivel qëndror edhe në nivel lokal. Mi po qka po përfshin të puna vullnetare është kapitulli veçant, është që po i përfshin disa incentiva që të rritë ti e matë prirën për të bërë punë vullnetare. Për shambu, po thë që organizu si punës vullnetare, për të thejme to kanë këtë rast, duhet t'i plëcaj disa kushte, duhet për shambu t'a jap një, t'i registroj orët e punës vullnetare një platformë e cila njifët në gjithë shtetin tonë, që është platforma KAVO, Kosovo Volunteers, të siguraj shujtë ushqimore, të siguraj transportin për vullnetare, në mësta përgoj princesim Simone se vullnetare është akoma në sistem edukem. Ti jap mundësi që ajt kaloj nga një eksperiencë në eksperiencën tjetër. Për shembull, ne japim mundësi që të thotë jashtë shtetit, jashtë Kosovës, edhe këtu kam qenë edhe kam diskutuar vetëm për vullnetarët më të mirë, certifikata e cila njihet edhe letra referencë e cila mund të përdoret edhe më së për të aplikuar në universitetet huaja. Gjë që është nisan që vullnetarët e kërkojnë vazhdimisht sepse vullnetarët tonë janë shumë të mirë dhe janë tash të vetëdijshëm për mundësitë që i ofron
edhe Kosova, edhe jashtë Kosovës. Do me thënë, është një katalog me sende që edhe na si organizus punës vullnetare po na obligojnë ligji, mi po dhe vullnetar tash hapi tjetër është promovohet ligji, edhe vullnetar ta kuptojnë çka janë të drejtat dhe çka janë përgjegjësitë e tyre, edhe pse jo të shfrytëzojnë ato mundësi që pja u jap ky ligj, i cili hala nuk ka kalu. Do me thënë, ka kalu në qeveri, mi po hala të mbetet votohet në kuvend edhe normalisht që po besoj, po shpresoj që do të kalojë. Fjollë, cilat janë ato aktivitetet dhe cilat do shënojnë ditën e vullnetarizmit nesër, apo jo? Nesër, po, në po. Edhe që ndoshta shpjeguj më tje për pse e përket vullnetarizmit, vlerësimit ti e gjithë shka tjetë. Po, do të të për ne, si organizatë që merët tash e disa vjetë me projektet punës vullnetare, këtë vetë ja kemi lanë fokusin një projekti që ka ndodhë për hirtë parë në Kosovë dhe i ka thyrë disa rekorde rajonale. Unë kam qenë këto vitin e kalium, kam folë për ditën e solidaritetit, kur dita solidaritetit është hala një bebe, le të themi. Tash bebja është rritë, na në qëshore kemi implementu për hirtë parë këtë aktivitet. Ideja aktivitetit është të jetë thjeshtë, vullnetar, që në këtë rastin tonë njën të ri, punoj në një biznes lokal dhe në vend se pagën ditore ta marrin për vete, e dhurojnë për një kauz. Na kemi pas bashkëpunim me 25 biznese dhe kemi siguru 275 vullnetarë punojnë për një ditë. Në disa ditë të ndryshme, nga 2 qershori deri më 10 qershor, i kemi pas 275 vullnetarë që kanë punu dhe i kanë ngrit një fond ofër 4500 euro, i cili ju është dhuru, është hap thirja, kanë apliku 15 organizata më të vogla, jo qeveritare, kanë qenë eksperte në fushën e shëndetit mendor dhe eksperte në fushën e fëmijëve, kujdesit me fëmijëve me nevoja të veçanta. E kemi pas QHPSM-n që e fitoi projektin për shëndet mendor dhe Down Syndrome Kosovën që e mori për fëmijë me nevoja të kufizuara të veçanta dhe i realizuan dy projekte shumë të lezetshme. Për neve fundi i vitit është për mbyllje disa aktiviteteve dhe këtë vetë kemi dashur të alojmë fokusin pikrisht këty në 275 vullnetarëve që në vend se të kanë kontribu në forma të ndryshme, shumica prej tyre kanë punu në 25 biznese, edhe i kemi ftu këto 25 biznese, jemi të dashur me i njoft kontributin e tyre se në fund të fundit bizneset nuk ja kanë borx as tokës as kërkujt ta realizojnë këtë aktivitet, edhe na në njëkohësisht i përkasim një rrjet të organizatave ku shumica për ty një në organizatat e të Balkanit edhe i kemi thyrë rekordet. Dhe më thëmë, për herë të parë, Kosova, kër e ka realizu ditën e solidaritetit me numrat të vullnetarve, është baraz me Macedoninë e Veriut e cila është të organizu për vit të tretë, ditën e solidaritetit. Ose është dy fishi i numrave që e ka mri Shqipëria në vitin e parë, kër e ka realizu ditën e solidaritetit. Sakta, Shqipëria e ka realizu në vitin 2020, që ka qenë vetë pandemie, kreta ato, vënë karë syje pëse këto numra jenë të tilë, mi për neve, ka qenë ta më në kemi thy një rekord dhe na pile e kemi pas targetin shumë të lartë, kemi pas 500 vullnetar, në fakt na i rësiguru 500 vende. Po kemi mësu të për shumë, kemi mësu që bizneset një të për të gashme, sepse i kanë ofru 500 vende të punës. Mi po kur kemi, na ndonë se i kemi marë 1000 aplikime për vullnetarve, kemi po që jo gjithë rritë janë të gashme ta kryjnë këtë detyrë, edhe kemi pas aplikime jo dhe aq kualitative, kështu që neve na u kanë dhezë dhe drita që vitin tjetër, tash në 2024, fokusohemi më shumë në vullnetarë edhe më shumë në trajnimet vullnetarëve. Okej, okay. Andoni pak, Fjolla, për më interesën shumë të zëmë, ligji përfshin 3-16, 24, atash është rritë kjo moqa. 15-29. Se është rritë, ka qenë 16-24 për para, apo jo? Ka qenë 15-24, atash është 15-29, dhe se nuk po ka bëjë, sepse organizatat... Po pak në ziko, po jeni në kontakte për ditë që me të rritë, me një gjenerat që po rritët, me 15-16-17 veqarë që po rritën edhe që ka një botë krej tjetër. Atash, apo duni ju me u përshtatë, si më thonë, me ta, apo po duhet me punu me ta në njërë që me au hap dhe horizont dhe me rithon që nuk është gjithë qka që sheshini në rrjetet sociale dhe në internet. Hajdeni edhe mirë se vini në botën reale, ku du të me shku në një market atje me punu në gjithë ditën edhe me i mara që para sa takojnë me ato parati me pas mundësimi me në gjithë bugjetin më ndi për vetët, nesër dhe për nevojat të familjes, pra ose thjeshtë e di i bërni disa projekte shumë lezeqme ku përfshien të rinë, pra qysh që është përshini rinjën e sot me dhe se më dhënë sot për e keni të letë me uqas me ta? Në fakt, kjo mosha e re, 15-16-17, e cila është edhe fokusi jo, në është mosha ma e letë për njëve të punohet. Përshkak se metoda tona janë ashtë të thjeshta, spari funksionoj me të gjitha grupë moshat. Edhe mbështetën nga prindrit, Po, mbështetën nga prindrit... Edhe është një brumë që ka mundësi me o përpunu në ashtë, po, edhe që ka ndodhë që ata, në qajë moshë dhe është adolescenca, dojnë me bua aktivitete me shëqni.
Edhe na që kemi bosh, kure kemi ofë formën e aplikimit, ju kemi dhuru mundësi grupet shëshnis të aplikojnë bashkaresht. Le të themi, hajdeni me 3-4 shok, edhe shkani në ex-biznesin edhe punoni bashkë. Edhe kuri kemi aloku vullnetartë në biznesin, në pika dyqane, e kemi pas këtë aspekt, sepse kemi ditë që tri ma përpora shkojnë e së une kam, adin, delfinën, shoqen të më të ngush, shkojnë a bashkë, se sa shkoj vetë. E mosha ma e vjetër ka qenë ma problematike, sepse motivet e aplikimit kanë qenë të ndryshme. Ne kemi pas aplikimit që ka thonë, unë punoj në ex-biznesin, unë përshë që konkurentin e biznesit që unë punoj e keni në listë të bizneseve që është në ditë solidariteti, kështu që po du më apliku pikresht në konkurentin e biznesit ku punoj, që ta shaj ka kushtet më të mira të punës, sepse du me kalu në biznesin tjetër. Për neve, vullnetarët më të ri e kam bo për një me prej dëshirës me bo, jam më të pasherë, e vërtet, edhe për një me dëshirën mu aktivizu, sepse edhe aty në nuk ju rjetë të nditë në TikTok, edhe aty në nuk ju rjetë të nditë në Instagram, edhe ato a bo më bajarë. Po që pjesë nuk jemi sigur, po ti e dirë më mirë. Ta shkjo është për moja jo. Nëse është që qënia jam aty, unë ma për para shkoj me shëshni se sari. Jo, edhe angazhimi është shumë mirë. Një që parashijet se nuk po e di. Ta zëm që një 15-16 vjeqarë është i rritu mjaftushëm edhe mundet me shku në një orar të caktuar, ta zëm 3 orë, 4 orë, me punu një pun të letë të përshtashme për të. Edhe bizneset ka nevoj, sepse po humbë, po ikin të rritë edhe ka nevoj për vendet të rjetë të punës, edhe i riu ka shumë nevoj me dalë, me po botën, edhe thjeshtë edhe me fitu diçka për vete, edhe me u largu pak prej... Gjithsesi, parashihet nga mosha 15 vjeçare, nëse nuk po gaboj, se 16 vjeçare, lejohet puna me orar të pjesëshëm, që i bën 4 orë, edhe takojnë 30 minuta pauzë, takojnë tamam një kompenzim, ja merr kontratën, veç nuk lejohet puna e rrezikshme në tokë, në rrokaqeje apo di, punë të lehtë. Ama po. Për neve është me rëndësi që ligji i ri i rinis, po i specifikon edhe për jep ma shumë rëndësi qendrave rinore lokale, sepse na kemi një problem të vazhdushëm. Rinia në Prishtinë shumë aktive, sepse ka shumë organizata, shumë qendra, shumë universitete, shumë mundësi, edhe ata thjesht mundën edhe mos me ditë cilën me zgjedhë për para, shumë kurse, shumë gjithë shka ndodhë në Prishtinë. Qka po ndodhë është që të rritë në qendrat të tjera, jenë shumë mundësit i kanë shumë të varfna për aktivizëm, kështu që me leqë të rinis, nëse përfuqizohet qendra lokale rinore, organizatat rinore lokale, ajo është qëllimi që nëse nuk është toka aty, se organizatë sepse toka në është ta kretë Kosovën, su në përfshin, të pak të në të kemi një organizatë, është një qendër rinore që i bën paka shumë aktivitetet e njëta, dhe kur të vinë mas një të rritë në gotë studimeve në Prishtinë, që është ndodhë shumë shpesht, mos jenë të pa përvoj në aspektin e aktivizmit rinor, që është shumë, është diçka bazike, plus në Kosovë ki arsye për qenë aktiv plët e plët, për plët fusha, për plët tema, nëse bashkë cilë ndonë, qoftë mjedisi, qoftë teknologjia, qoftë edukimi, cilë adë, sepse se cilë a ka nevoj për përmirësem. Fjoll, në gjithë botën, vullnetarizmi është i popularizumë, si du mos në Amerikë është obligativ, njësi edhe fëmijet shumë angazhone dhe e kanë kështu si do të thotë obligim që duhet ta bëjnë me tik, diçka që e kanë bë dhe edhe i shërben pasaj edhe në karjerë, edhe në studime, edhe gjithë qka nëse kanë bë punë vullnetare, pasaj shpërblien. Sa është e ne këj vedisimi i ngritur përsa i përket kësaj qështje? Sa ju përgjigjen ftesës suaj dhe sa janë skeptik? Ndoshta unë e përmend edhe më herët, vërtet moshat më të reja do të mund t'jetë ndoshta më vulnerabël përsa i përket kësaj qështje, sepse ende mbështetën nga prindrit, por një mosh më rritur ndoshta do duhet ambante vetën edhe vërtet që e ka pak më të vështirë ndoshta të hargjoj kohën në vullnetarizëm. Edhe pse do duhet ta bënte. Po, e vërtet. Më thonë, janë dy sene. Universitetet tona nuk e obligojnë, as shkollat e tona nuk i obligojnë studentët e ty në tri të kenë vullnetare, që ndoshta do të ishte mirë ta bëjnë. Çka ka ligji i ri punës është që cek është një nën shumë specifik që thotë puna vullnetare duhet dokumentohet, të njihet, të certifikohet dhe të ndihmojë në procesin e punësimit. Nuk e obligon domosdoshmërisht të bëj punë vullnetare për të punësuar. Po që ka benefite shtesë. Po, nëse ti thjesht je të dashur me aplikuar në një kompani, në një punë,
na që ju themi gjithmonë të rikë është shënojnë punën vullnetare në CV-të juja, në rezumitë juja, edhe shënojnë jo të pjesa e trajnimit ose edukimit, për shënojnë të është me kapit është përvoja profesionale. Sepse do të njifët edhe ligje thëtë që do të njifët, edhe në të tjeshtë e bërë një dalim, nëse ti e një ndër 10 kandidatët që të tjerë s'kan krymë punë vullnetare, na vetë hapim thiri. Po pavarësisht edhe nëse nuk njihet me ligj, sado që shumë mirë që njihet, kur e shep punëdhënësi në CV që te ke një përvojë të tillë, absolutisht ti je, si më thonë, një më afër vendit të punës, apo jo, sepse e ke kaluar në për diçka ose ke kaluar në për disa përvoja që janë shumë interesante. Po patjetër, mirë, po edhe platforma e vullnetarizmit, që kjo platforma Kosovo Volunteers, e cila i ka do çalime teknike dhe që duhet përmirësohet, ju jap tepër shumë mundësi vullnetarëve që secilin orë që e bojnë, e regjistrojnë në platformën dhe ti masnet tërheq një certifikat, edhe nëse i bën X orë i ki për shembull çmimin vullnetar i vitit që jepet çdo vit nga Ministria e Kulturës. Ka qenë po, dhe ka qenë ideja që vullnetarët më të mirë të kenë për shembull bileta për koncerte ose të kenë zbritje dhe themin transport urban ose diçka të tillë që jep një farë incentive, do të thonë është shtys. Po kjo puna vullnetare fjolla, shumë mirë këtu. Ta zëm, a ka mundësi të bëhet gjatë gjithë vitit, apo është e shtrirë në disa aktivitete? Ta zëm dita e solidaritetit, ose verës pak ma shumë, po ta zëm, a mundet me uzgjat? Po pa tjetër. Të mbitin me pas aktivitete në gjarje. Po, në më dhënë, OJQ-t, organizatat, shkollat, universitete, si që shnihën me letë si organizus të punës vullnetare nuk i ndalën asë një periud. Na jemi organizata lidere në Kosovë, i kemi 1.000 vullnetar të ri dhe mosha madhore, që jenë aktiv nga 6 deri 9 muaj për çdo vetë. Edhe na është dashur me bëni hulumtim në fillim të vitit për këtë një projekt tjetër, për këtë arsye tjetër edhe e kemi kuptuar që në fakt jemi organizata e parë dhe organizata e dytë mas neve i ka 200 vullnetar për disa javë, ndërsa toka i ka 1000 vullnetar nga mosha 15 deri kemi arsimtar që është në 50-at e veta, edhe që prap kryjnë punë vullnetare, kryjnë mësimin, kryjnë orët obligative dhe vazhdojnë që ndrojnë me nxënësit në shkollë sepse ka klubin e supervullnetarëve le të themi dhe ai në projekt të tokës, program të tokës është aktiv nga shtatori deri në qershor minimum. Edhe kemi mësimdhënës, kemi drejtor të shkollave që i shtyjnë mësimdhënësit e tyre tash e 5 vjet. Jemi tu hyrë për vitin e 6 që ata në baza vullnetare pa marr kur gjë hiç, tamam ata janë vullnetar. Le që jenë të e bë punën vullnetare për vete, jenë të kriju gjenerata të fëmijëve që tashmë nuk janë fëmijë, tash janë adoleshentë, janë të rritën disa prej tyre, edhe që ata vazhdimisht bëjnë punë vullnetare, ndonë se jenë punë ose jo, prapë vullnetarizmi është një farë lloj hobi që t'jetë, edhe nëse mundim me të i kalu këtë idejnë që vullnetartë jenë tuk e u shfrytzu prej shkollës, prej mësimdhënësit, prej organizatës, sepse realiteti është, ama jemi halaqat, jo është ashtu mendoj, vetë të një edukat kështu personale. E vërtetë, është absolutisht, unë jam shumë pro kësaj. Po kjo mund tjetë edhe, si më thonë, kjo mendësi edhe për fakti që dikur ka pasi dikur jo shumë larë nga dita sotë në kur po flasim, edhe kompanije dhe biznese edhe, shë po themi institucione, po së të biznese që ka shumë punë. Dhe me kajde merë praktik, edhe nuk ka që në gjendje me apagu, absolutisht, ka qenë traume. E vërtet, po prandaj po them, jo çashtu është. Se ka paguani shujt, se ka paguani bilet edhe as gjatë tjetër, ndërkohë ka shfrytzuar në orarin e plotë. Ama e mira kësaj është tash është një ndërmjetësues, sa domethënë është organizata. Në këtë rast jemi na, që e bëjmë një far vetting të bizneseve, edhe në një ndër pyetje që ja bëjmë bizneseve është a punon me kontratë, a respektojnë ligjin, edhe ju bën pyetje që ta dimë na ku jemi të jetu vullnetarin thjesht, edhe bëjmë një kontratë me biznesin edhe një marrëveshje, sës është kontratë me vullnetarin që e lënë me nënkuptu që është diçka që ndodhë e kontrolume dhe gjatë ditës na i vizitojnë vullnetarë së qysh po kalojnë në biznes edhe mas jo kry dita solidaritetit kemi marrë feedback edhe prej bizneseve për vullnetarë dhe për neve edhe kemi shku të vullnetarë për neve dhe për bizneset jemi mundu që me i marrë informatat se qka për shkon edhe nëse kishte dalë një biznes që nuk i ka respektu regulat atërvi që e kishim dërprej edhe është inspektorati më ndërdo me që një inspektorati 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 që një